Mbaj vetëm për pjesën e lekëve, pjesën e ekonomisë, shkova edhe për emrit, për çdo gjë, sepse ofertat s'më nguan me thënë drejtën të vetë. Se, ku kisha ofertë, cilët ekipet do? Kisha Ungari, kisha Bielorusi edhe Bullgari. Të tre shtete kanë pasur oferta konkrete. Po, në një objektiv, në një Po, gjetë. objektivi im është në atë part të fitoj kampionatin këtu kur jam, sepse është një diçka mjaftë e mirë në karrierën time, një CV që më shtohet edhe i kampionat tjetër. E kam me shumë dëshirë një ftesë në kontare, ndoshta jo tani më vonë, kur gjërat mund të bëhen akoma më mirë për sa i përket pjesës time. Ishte presim.